konspiracioni, po tani profesori si ka qefto, po ka dyshime, më sakt që broja, do të thënë, mbasi erdhi. Natyrisht ai s'është 100% siç e donim neve, por pa që nuk ishte dhënë formacionin fillestar të Silvinjos, dhe sikur u largua nga kombëtarja për këtë gjë. Është gjitha konspiracion, asgjë e konfirmuar. Ç'a di ti për këtë situatë? Ja, unë besoj. Dhe a është vërtet kjo? Besoj që edhe sepse lini tek ai dyshime. Ja, ta them atë që mendoj unë. Po, kluta. Atë që besoj që është e vërteta. Ai ka folur me trajnerin, do të ketë folur me trajnerin dhe kanë rënë dakord si për këtë ndeshje kundër Çekisë. Ai mund të kishte më shumë nevojë për një sulmues ose për lojtarët që kishte në dispozicion në ndeshjen më përpara. Vjen nga një dëmtim që ka shumë kohë që nuk është mirë dhe besoj që broja do të jetë ai lojtari që kur loz në Berlin do na jep atë fitoren dhe ato pikë që ne kemi nevojë. Ai lideri që ne duam. Besoj që ai do të jetë në të grupin ku trajneri din shumë mirë si kush është broja. Dhe lojtari që kemi ne në kombin ton, që është për mua është një nga lojtarët më të fortë që kemi ne në ekipin ton. Dhe besoj që broja dhe trajneri të gjë e kanë rënë dakord. Kështu që kjo është gjitha një zhurmë shtypi dhe s'ka për të shqiptar. Për mua janë vetëm zhurmë shtypi, kjo s'mund të jetë. Se që ka një diçka që nuk shkon ka këtu. Ç'a di ti? Nëse unë mendova se di diçka më shumë. Ti ç'a di? Unë nuk di, unë nuk e di se jam të dhomë të. Unë e lexoj. Ç'a lexon? Ai ç'a ka di unë ta lexoj. Nëse broja iku nga ekipi kombëtar dhe fillon stërvitjen me Chelsea, që filloi, domethënë që dje përjashtohet mundësia që ky të jetë i dëmtuar. E hoqëm këtë pjesë. Ha? Kjo nuk do të thotë të lutem, kjo nuk do të thotë se një lojtar mund të jetë i vrarë, mund të jetë i vrarë dhe ai diçka shumë e dëmtuar nuk është, po mund të ketë ngacmime, ato bezdisje mund të jetë një problem një pushim. Ne e hoqëm pjesën që ky do luajë 90 minuta, po ky mund të jetë në stol. Mund të luajë 10 minuta. Chelsea luan në Arsenal. E dyta, ai është llogaritur që të luajë te derbi Londrës. Në rregull. Në formacion. Po, në formacion nuk e di, mund të jetë në stol. Po nëse luan çka minuta e parë në atëherë pastaj do vërteton plotësisht ato që un mendoj tani. Cilë? Tani në këto, nëse broja nuk ka qenë në formacion, minimumi pse mos ishte në stol? Nëse s'do ishte as në stol, minimumi duhet ishte në stadium, tribunë, ai s'ishte as tribunë. Tani gjitha këto kërcasin ja ta mbaroj. Po i dëmtuar, i dëmtuar. S'ka lidhje me stolin. Të bëj një pyetje lutem. Shikoj, shikoj edhe një herë. Pse e fuzion? Pse i dëmtuar erdhi broja? Po pse e grumbulluam nëse erdhi i dëmtuar? Jo, u dëmtuar. Mund të britesh në stërvitje. U folën stërvitje që vra. Do britesh në stërvitje. Po patjetër, po nuk kishte çfarë të bëjë. Bëj një pyetje, bëj një pyetje. Bëj një pyetje. Bëj një jetë apo pyetje, dami pyetje. Vetëm një pyetje shumë të thjeshtë. Viktor pyetje direkt. Nesha Shqipërisë me Çekin Lozi të ejtën. Chelsea Loz mas 10 ditësh. Një lojtar mund të shërohet edhe për 2 ditë. Luan pas 10 ditësh, luan për 6 ditë. Për 6 ditë, 6-7 ditë janë. Ne kemi edhe nesër ndeshje me Bullgarinë. Është një ndeshje, është një ndeshje miqësore, është një ndeshje miqësore, por ndoshta trajneri dhe lojtari, atë po ç'e po thonin ne, ka grumbulluar një lojtar tjetër, sigur mund të kemi nevojë edhe për Çunin. Është lojtar i ri Frozinones, është lojtar që lozën në Serie A dhe kemi nevojë, kemi nevojë edhe për lojtar të ri. Tu vjen Xhuli nga më fal nga Suedia, nga Finlanda. Nga Finlanda për të parë kombëtarën, ha? Broja është në Tiranë dhe ikën nga stadiumi shkon në shtëpi. Ju duket normale jo kjo? Xhuli në fakt është Top Channel tani, s'ka rregull. Po, po, vjen nga Finlanda për të parë ndeshjen e tij. Peço Papi Gzimi rezumen. Shka, unë mendoj që kemi fol shpesh, kemi lojtar shumë të mirë. Kemi lojtarë që luajnë në Itali, kemi lojtarë që luajnë atje në ligat më të mira, krahasoj me Çekin. Në futboll është shumë e rëndësishme që të bësh ekip. Dhe të bërit ekip s'ka lidhje fare me lojtarët më të mirë. Mund të ketë lojtarë më të mirë individualist, por nuk krijon frymën e grupit. Kjo ndodhi me Panucin pak a shumë. Kemi lojtarë shumë të mirë, kishim në periudhën Panucci, nuk kishte frymë ekipi, ndiej për njerëz. U mundua Edi Rea me mënyrën e vet dhe ka shumë merita që Edi Rea krijoi një amalgam lojtar, pavarësisht me atë mënyrën e vet që ne nuk na vinte për shtatë, me mënyrën e vet depresive. Me atë mënyrën e vet depresive duat në futboll pikërisht. Ndërsa Silvinho ka krijuar një grup lojtarësh, ka krijuar ekip. Dhe kjo ndihet, ka krijuar ekip, dallohet për njerëz në fushë, dallohet mënyrën si luajnë, dallohet mënyrën si gëzojnë dhe të prishësh pranonte broja këtë gjë ke këtu.